Does it sound like what's gonna be? Shëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tonë, ne jemi Coupler në. Shpresojmë që jeni krejt mirë, sot kemi më bën një vlog për juve. Jo! Sot kemi më bën një vlog, edhe dita e parë që jena ka dalim mas shumë ditëve që jena kon karantinë, mas ne rinojmë punë. Yay! Edhe pjo marrë me veti sot, edhe më tregu ti se ide o kanë rinorit. Njërë sot e kena menu, kena pas që më shku me një vanë me bo. Pre t'ju kalzoj shoka ka hanë Rejnore. Guma. Guma ka hanë. Rejnore ka ble guma, unë e kum ble quba qupsa. Njërë sot e kena vendosë me bo një vlog, më shku me bo pak shopping. Kush është në Zvicar, besoj e din land ku artë ku është. Ko, ka njëherë shumë dosanët furta dhe krejt i ki shumicën e kuas ki krejt i njërem. Outlet është! Outlet! I ki kajnë lirim, edhe i ki të sene shos se gjonë edhe kështo, në përdove e në tjera. Po, është outlet, ka shumë sene që nuk ishe në përdogoja këtu ka, edhe shumë ma në lirim jënë. Edhe shako, pa dhe apet se apet edhe që tuk e hejon që trajta. Amo, e kina planin sët me bo me qitë video dishka. E na ka doj me ble naj partner outfit, da me dhe ndoj me këshu me ble naj partner trenerkat njajta. Sa të më shumë na këqyrim gjithë ku shkojmë aty blejmë trenerkat qëse. Njerës, po drejt me ju ka lëzu që aty ku mble vish trenerka. Po dhe gjithë vish trenerka, njëherë pa ti ke ku mblejmë doket edhe ma... Po ti ke blej, mune jo. Njerës gjithë që atje shkojnë puna rejnore për me blikë kjo najsen për vete. Kur s'blej? Kur s'blej kjo, ama one masne që zdu me blej najsen, blej. Edhe njerës janë aty shumë da firma ndryshme, po mas shumë të janë e hive që Nike, do më thonë. Njerës këqërë në jenë anker, do të me qikë rripin, do më thonë, do të më rrujt. Me ljo za dhane. Edhe qështu, që kjo është ideja? Njerë qëtu, me pika një kafe, me jungë do guma. Ma përshën këtë bujën. Edhe më njësë që tash. Edhe shijemi gjatë rrugës. Edhe gjatë shoppingit në disa pjesë. Kështu që një, dy, tre. Kena orë, kena më rri. Kena më kallëzë në dishka. Kena më rri. Edhe e marë me vetëm. Shijemi të... Isholla përgjëm në isa, no? Isholla. Shijemi të duvojat. Pshim! Njerës përgjim qëta është të pak në adidas. Adidas, adidas, adidas. Një adidas. Qa është? Edhe, përgjëm. Njerës super sëndje të gjëmë. Në do përvish njerë një bluzët në gjithë. Edhe pati ka për vlogën. Pa? Po, ta këshmi nësë. Kam fakë në gjithë në isanë të minjë. Okej. Shtë që nëse që vejtë shka, ju ka vëzë që tash, në një herë. Njerët nuk pëmujme edhe mirë me ingjëzu. Do që toa kam pëlqenë në ekstra. Së pëmuj mirë me ingjëzu se njerëz nuk po kanë qefe për në këqyrën e për në abetin a jeni ka në ingjëzoni edhe neve qështu për që ata du të me këqyrë që shmi a bom gjithë të kena posë që të përbja a jenë për mashqe që tu a? Jo bre, për femna jenë për të këqyra për femna më jenë që tu kënë të më pëlqy mu për vete për së kish numra veç 40 që ja pali dhe, me no like it
Se kështu më pëlqen çdo tepër. Lojka po dalim pe Adidas se po mduket po. Njerëz të gjithë për zgjedh. Njerëz që të mund të pëlqen për rinore, s'po të çaj. Qërni sa para çto. 160 bra, 160 bra, 55. Çto. Shumë mund të pëlqen rinore ti. Okej, okay, shihem. Njerëz po mduket një mzaron diçka. A përshenjë njerëz na shumë për rinorin, ama ona për diçka shoh. Edhe pëndohen të tepër të forta. Rinore të pëlqenjë, po onë të ashtë këshyre. Hera parë një teme që përveshë që simpatike. Në pëlqenjë shumë. Që shumë bësë i gangë sërë njëmë dhe si basketbolist? Që që shumë vesh? Shumë ato hekë, më shtishtë të dilë, sa? Se mërë bëllë shpejtë në vështë. Në më shumë me po. Më rrinë. Një është shumë furta. Shumë të rrash për të dhe. Njerës, në rrënë në nëmë, a mi marë, a në sëmi marë. Njerës, nuk jena ka gjenë të njerë, ha? Jo, të njerë ka unë, marë vishë në Nike. Por, në në vishë me Nike, po në këshyra, po s'po ka. Shumë. Qëto pa ti ka pi marë, se edhe nuk janë shtrajt 40 kronë, edhe pësa me s'mi morë? Pësa me s'mi morë? Pësa me s'mi morë? Pësa që aty 45 kronë ako kanë? Pësa me s'mi morë? Paramenu me pasë në Kosovë që shto zbritje film. Film njerës, film. Na është ta përshyrë. Qasë të ojde. E në njësë me lujtë për NBA. Pëse s'pasi? Qasë? S'po i në gjëzo mirë, ka dritë dhe shumë. A mos le veqëm. Se s'bën. Njerës rinore ko ka mirë ndonë se qërë përshemi një në Costa Belga. Njerës baljena ka përvojnë me në gjizu, isha Allah ka derë në qyshë kjo video, a më së përmujmë se pak shumë se njerës dhe... Sigur të me dalë mirë. Sigur të me dalë mirë. Një më zaqë që të patika i mërë. Që të patika i mora, se të qyshë kënë të lezeqme, dhe hajtë. Njerës, që të është që vëzdojmë për mu, në mu isha me gjithë dushka. Nëse të gjoj, mirë, nëse të gjoj. Edhe bukë shpresoj që, edhe bukë kina më homë, e? Edhe bukë. Njerës e në orë që të Nike, që tash, në momente, edhe pikëshyrim edhe që të trenirka, edhe pikëshyrim edhe shako, që shto. Nëse gjoj në por patika të marrë. Pikëshyrim një njerës, këj 50% spritje. Që shka patika të parinë. Shto në me me falë, se se kësha morë. Për nejse, që të krejtë janë spritje? Se kësha morë i kësha shimë. Dhe më thonë, kur gjësa të të bëqyja? Jo, alo, që tipe ka që të gjirën që ja ka ble gruja për... Për ditë lindje. Ditë lindje. Oke, okay, a hatë këshyën për njerë ka? Këshyën për njerë ka, këshyën për tika dhe për mu se i kebu një që një përë, anë e vishë një përë. E vërdet. Kështë që shala gjithë e shka. Oke, okay. Për në tip. Shërni që të patika, që të patika, mdoket, 75 fronga, para menoni Nike. Për 200 e shka. Për 200 e so fronga, 75 fronga. Njerës. Shumë fort. Nga këshyve që më skuallat zeza, se ma shumë përëm që e zeza. Po dësë s'ki të zeza, të bërë dhe aki që keqë. Po dhe zeza më më shumë ma denë me ma shumë sa, më në më sëmë me... Po. Me përëmbinëm. E qështu? Da shte me i me provu, po... Po s'to bëjnë. Po nga korone, sa? Po. Ja që kjo shumë e lezeqë? Që kjo së tonë shumë e lezeqë, më bëqë... Grebë për kam... Babë. Grebë për kam e rën. Më pëmë sirë baba. Në banet vogën qështë që qonë do të shtrejst të sërë. Njerëz e kina gjithë një parë qëtu rejnore. Pra njerë ka të tjeshta. A qëtu e kam gjithë forta. Ose që si të njërët njëjt që si. Pjatë dhe zë. Njërët njëjt. Njërët ndryshme, vishë kësit njëjt. Mu për më përgjene atë qëtu për rejnore për përqenë. Dyat për përqenë. Unë e për veti i kum gjithë që tu të rejnore ka. Qëtu? Nike. Edhe që t'jarga. Pajtë se furt kome ne, kime po. Qërë njerës o qëto, edhe ishë në lërem, këtë në lërem. Njerës dhe më thonë këto krejtë se në t'janë në lërem. Jo që ka për mënë mirë, ka mirë se dhe qyshë për mdo këtë situa mojtë mirë. Njerës para me në një pit 90 franga, oro 30 franga. Ha, pra në co. Ta këqyrim një atë që ka për marim edhe shijim edhe pak. Fëtja bërë? Që krejtë për se modern. Pajtë se s'ki dorë mu. Njerës që to jena ka i morën qëtash, s'kina gjithë trenirë ka për partner look, po i kina gjithë dëtë ka një partner look.
Edhe tash jena ka priti me anë për me pagu. Tash të për të hem shpe. Që një faru i bukër. Më marë mollë, një të një më lo. Da më thonë që për që të ujtë ashtë dolle. Ujtë direkt që të. Rënorin të e marë mollë. E tash të për shkoj me pagu. Tiketën e parkingit. Edhe po shkojmë për në shpe. A po shkojmë për në shpe, a po shkojmë për ojnë bëk? A po shkojmë për ojnë bëk. Po shkojmë për ojnë bëk. Po njëherë do të me bo një stop në banis. Ta është të njerës, jena këtë në shpe, jena ndru. Ndru njënëzë, se onë apë njëjtë. Onë jëmë ndru. Edhe po shkojmë për ojnë bëk. Njerës. Këtë ditën jena kom pa bëk. Kena me morë do njera me dalë me hecë me ta. Njërë së qëta shenallë që të mëllë me dënjera Spëhecim për po ullëm Njërë së të në shumë Mirë bëna Po, i bëjnë mirë A me dhe që shumë pak me shqese Se? Si A me që shenallë me salat Në qëta shë ka në ndru pak A ne ku mërë me salat që të A ne marë pak kur që dhe që Edhe që shtë të pohajmë njëherë bukë Edhe mas ne i mbësaj që shkoj mega vaple Hajtë se vishë edhe sot këmë ngërë bukë një që këmë djetë Më jam za të ngërë bukë Edhe Do këtë qyrë të marë u bukë Si zë sa me kërës këne bo Shihem bastaj Njerë që ta shihë në orë që të është një lokal një cëri Thirët mega vafle Edhe hojmë që se Një ndërë, do më thonë që të në bukës Në shihë se më E di që është e për amë Shërëna Shumë jatë mirë Shumë jatë mirë Shumë jatë mirë Qëtu kafe t'i bojnë original se në Kosovë për t'i bojnë të mira Edhe për t'mahona dhe qysh Fedmi janë shumë jatë mirë Njerës jena këthynë shpet ashte edhe Mas që asaj që kina hunger waffles, sans kina bu ma jena orë në shpi Këm fol pak e mjerën teme në telefon A i gore që shtu kina nejt pak në shpi Edhe tham të abojmë përfundimin e videos Ashtë të gjithmonë njerës vazhdojmë me dy shoutouta Shoutout i por shkom për Laureta Neziri Faleminderit shumë për komentin ton Shoutout i dytë shkom për Sora Aliti Faleminderit shumë për komentin ton Për gjithdo koment, shpresojmë që ju ka pëlqyt tomve një dit me njeve, shopping e krejt edhe me pose qëfar vena ka në Zvicër edhe nëse ju ka pëlqyt që kjo video e boni një like, mos haroni me boni një like nëse ju ka pëlqyt një dislike ose një krejt subscribe edhe me dhe zilen për mjërë një notification Shihemi së shpejti me video të reja edhe mos haroni We love you!